Shtresa jo sigurisht ka probleme dhe ne jemi akoma në borx, edhe kemi akoma nevojë dhe mundësi për me shërbim më shumë. Shumë gjëra kena bë. Tani edhe qeveria po mendojmë për pensionet. Pensionet cilat deri tashi ne kena bë shumë edhe për rritjen e rrogave, por përveç rritjes rrogave, qeveria është duke fillu një reform të shpejt brenda një kohë të duhur për të rritë pensionet. Edhe shumë shpejt ne do të kemi një program për rritjen e pensioneve, siç ka pasur program për rritjen e rrogave, dhe njëkohësisht për të bërë formalizimin e ekonomisë, formalizimin e rrogave, sepse përkujdesja dhe mirënjohja për ju nuk ka limit. Ne na ka ardhur rruga deri tek dera e azilit dhe nuk dim se si me ta shpërbly, se sa vlerë ka për këta gjysha, sepse një rrugë me gropa, një rrugë me ujë, një rrugë me probleme, edhe këto nuk shohin ndoshta mirë lagen, edhe këta që kanë shumë gjana, i kanë asistencën më të afër. Qytetin e kanë afër, kryjnë shumë shërbime, kryjnë vetë, dalin me familjarët e tyne, organizojmë dreka, ekskursione, që këtyne me ja hek mërzit her pas heret. Ta shi jelën vazhdimësi, kena disa shërbimet shtume që i kena për qanërën tonë. Gjem rasin mi falenëru gjitha këtortë, se po suba me gjithë bashkë, nuk mund t'ja arrim që këtyne gjysha me këthy plus qeshen, me aheka të halët e problemet e jetës të cilat janë kryu, dhe me gjithë një motiv me vazhdu prapë për para që jetë a vazhdojnë. Të më vjetë bëjnë në dhejtë prejtëve këto, e kaloj shumë bukur. Si me ka në shpita me, e ka në drejtorin, në dëmë vëtë natë, bo me ka një smurë, prej shpijet, dhe me makinë në mërë në qënë svetarë. Shumë bukur e kalojmë, të lujë brilardë, të lujë dëmina, e kalojmë shumë bukur. Këtu, shumë bukur e kalojmë. Pa shyshe ka marritu në këtë vendë, po shëtë zotën e mësë më zovë dërga, se unë i kam i notë me bo reklam, edhe super. Një pësër t'i herë s'pa të fjale pa pangë. Më ka me gatito, të shi, ja se jam shkodron i vjetër, përshë me thonë, po, ju bon ditë e mi, janë kujtër këta pasruset, që janë kujtërstaret, të fa pa me, po shëtë zotën. Unë bile ka i herë bëj humor, si bojmë në Shkodranë, i thëmë, mërë, rini mërë i herë që shëftu në e ti herë mërë, se në i halu të dhe plakët, për në leri po plakët.